Me vështirë ti mbash flokët e shkurtra sa flokët e gjata besoj. Te jemi në transmetim. Më lehtë. Më lehtë. Po, lahesh më shpejt. E sa është më shpejt. Më gati më shpejt. Jemi me Adelina Musha, aktore, mirëmëngjes Adelin, gjithmonë shumë e bukur, gjithmonë shumë e këndshme, gjithmonë shumë pozitive edhe në studio. Faleminderit, mirëmëngjes, edhe është gjithmonë kënaqësi të vi tek ju. Tani son me pyetjen e parë nëse më lejon përpara se të hyjmë te. Jo, nisem me kompliment një herë Arion se nuk vazhdohet emisioni pa komplimenta. Gati. Të ftuara si ti, kaq të bukura në studio, s'kemi pas ndonjë. Oh, ja, u skuqja tani. Si të presim në Adelina. Unë dhe të pyesja në fakt për te komplimenteve të merituara, pa dyshim, dhe të pyesja nëse je vajzë mëngjesi, se të pashu energjike kur erdhe. Jo, absolutisht, jo, nuk jam vajzë mëngjesi. Absolutisht, jo, por kur vi... Jo, aktorët nuk janë njerëz mëngjesi. Shpesh herë në ftesat e mëngjesit refuzoj, por këtu nuk refuzoj asnjëherë. Refuzon se nuk do të zhvesh. Edhe vi me shumë energji. Tani që ta shtojmë komplimentit të vetja tani. Refuzon se nuk do të zhvesh në mëngjes që s'është ky opsioni, apo refuzon se s'janë si ne? E para nuk janë si ju. Vazhdo me komplimentet. Jo, sinqerisht, nuk jam fare vajzë mëngjesi, edhe pse jam e detyruar. Nuk thënë të jem, se normalisht familjare, kure familjare, dhe normalisht duhet i shërbej edhe vajzës time. Por që nëse do të jetoj në emisioneve televizive, domethënë e kam shumë problem sepse në firmat kemi ca probleme, jo flokët, jo grimi, jo veshja. Është duhet të ngriheshin në pesë gjys, po vetëm për këtë pjesë. Edhe është pak sa e sikletshme, truri nuk ka filluar akoma të zgjohet që të funksionojë si duhet për të dhënë intervista. Se duhet të mësohesh me këtë gjë. Adelina, na ke ardhur ndryshe, sot ke ndryshuar lukun tënd, çfarë ndodhi që doje të bëje një ndryshim në karantinë? Karantina na ka ndryshuar shumë gjëra në fakt. Kjo pandemia, ky vit ka qenë shumë i vështirë edhe me shumë ndryshime brenda, por që reflektoj edhe tek pjesa e flokëve, probleme siç i kemi ne femrat, çështje estetike dhe ta mirë të ndryshosh në fakt. Je njëri që të pëlqen ndryshimi e absorbon me lehtësi apo jo, të them drejtën, jam lloj natyrës femrës që nuk më pëlqejnë ndryshimet e mëdha, drastike. Unë e di çfarë më përshtatet në personalitet, në karakter dhe atë reflektoj edhe në pamjen e jashtme, por nuk kam ndryshime shumë të mëdha, vetëm nëse kërkohet ndonjëherë për çështje pune, siç edhe ka ndodhur që nuk më shkonte kur mendja të bëhesha bjonde dhe u bëra bjonde për hapës të punës. Dhe ja që të pëlqeu. Në fakt, më tepër e pëlqyen të tjerët se sa unë. Mirë, kjo ideja e të mos pëlqyerit të ndryshimet drastike vjen për shkak edhe merit të punës, besoj, sepse normalisht duke ndryshuar shpesh ndoshta rol, ndryshon shpesh mënyrën se si vishesh, se si impostohesh, ndoshta e konsumon aty këtë dëshirën për të ndryshuar. Kjo pastaj është një tjetër magji që ka profesioni, që ka teatri apo filmi apo sitkomet të ndryshme. Domethënë që tip je në venat, po themi, në venat e gjakut të çdo personazhi tjetër, qoftë psikikisht, emocionalisht, qoftë edhe fizikisht, domethënë. Dhe unë në fakt them drejtën, më aq role sa kam i kam provuar një pjesë të madhe edhe të imazheve të ndryshme. Qoftë kjo me parukët dhe qoftë kjo edhe duke dëmtuar flokun ti. Praktikisht kostot e të qenurit një profesioniste mirë. Kostot janë goxha të mëdhaja, sepse një nga gjërat kyçe, si pas mendimit tim, si regjizore, pastaj si aktore, është që një karakter duhet ndryshoj, ose më sakt, aktori duhet jetë totalisht ndryshe nga njëri personazh tek personazhi tjetër, dhe kjo është një ndër arritjet më të mëdhaja që mund të ketë një njeri si aktor. Pra një aktori, sa kohë duhet për të hyrë brenda një personazh, për të qenë ai ose ajo? Zakonisht puna në tavolinë, po themi, sepse kështu fillon procesi. Ka diçka në fakt prapë siç e shohun në këndvështrimin tim, sepse ka këndvështrime të ndryshme, perceptime të ndryshme. Në këndvështrimin tim është personazhi që vjen tek unë. Pra unë vendosem në ato rrethana dhe pastaj marr dhe vesh personazhin me detaje të tjera që krijojnë një karakter të plot. Nuk shkoj unë pra tek personazhi. Është njësoj sikundër gjithsecili nga ne edhe në jetën e përditshme. Për shembull, ju këtu keni një lloj roli tjetër dhe në shoqëri keni një rol tjetër, në familje keni një rol tjetër. Pra komportoheni dhe silleni në komportoheni dhe ha, jo. Ha debate, di përse sepse janë disa formate, siç është ky yni për shembull, ose disa njerëz, siç mendoj se është dhe Ariola në këtë rast,
që sjellin ato çka janë jashtë e sjellin edhe në ekran. Kështu që në farforme ne nuk kemi shembullin më i mirë. Po ka prezantues poshtë vërtet që janë. Por ke rolin e prezantuesit. Pra, mund të shkosh deri diku, qoftë edhe në bashkëbisedim. Nuk mund të përdorësh një jargon që e përdor në jetën e përditshme. Pra, ti ke disa kufizime. Kjo pastaj përkthyer në profesionin tonë, është akoma edhe më e theksuar. Më e theksuar dhe më e madhe. Cili ka qenë roli më i vështirë që të dash shumë kohë për ta bërë për vete ose aktoria? Me që ishim te koha dhe pyetja e parë ishte për kohën. Për sa i përket kohës, puna në tavolinë zgjat rreth 1 muaj e gjys 2 muaj. Domethënë që ti do që të punosh me tekstin, me partnerët edhe me regjisorin për të arritur deri në fazën e mizanscenës. Pastaj që edhe ajo mund të zgjasë gati 3 javë. Si është termi i sakt? Mizanscenë. Mizanscenë. Jo mizanscenë. Okej. Okay. Mizanscenë. Po un kam thënë gjithmonë mizanscenë, mendoja se ishte në një mizë që do të ishte. Jo. Po. Ti kujton të bukur në shqip tash kështu duhet të jetë? Është lëvizja, ajo që i bashkangjitet të gjithë pjesës tjetër të formimit një personazhi, sepse edhe trupi flet, edhe lëvizja flet, çdo gjë flet në teatr. Roli më i vështirë. Të gjitha rolet po ti marrësh një për një janë të vështira sepse janë të ndryshëm, ke të bësh me partner të ndryshëm, ke të bësh me regjisor të ndryshëm. Seks ke ndryshuar ndonjëherë? Po kam ndryshuar. Më pëlqen jashtëzakonisht shumë të luaj role meshkësh. Vërtet? Oh, e kam ëndër. Kam ndryshuar një herë, por që ka qenë rol brenda rolit, që do të thotë isha femër në rol dhe pastaj bëja dhe mashkullin. Ka qenë një shfaqje, është jashtëzakonisht shumë e njohur si vepër. Një nga veprat më të bukura të komedisë botërore, që është Arlekini, shërbëtori dy zotrinjve, dhe unë aty luaja rolin kryesor të Beatriçes, e cila kthehe edhe në mashkull. Një eksperiencë e jashtëzakonshme. Apo s'është edhe ajo periudha që unë kam shumë qejf, periudha klasike e shekullit 18, do të thotë që ti je me ato parukët. Edhe sillesh si djal? Adhuroj. Adhuroj sepse në fakt jam edhe natyrë që adhuroj shumë për shembull veshjet e meshkujve, adhuroj, domethënë nuk jam ajo femra që jam partizane e madhe e femrës, e figurës femrës. Kam më tepër shok në fakt se sa shoqë. Në fakt Adelin përgjatë fundjavës un po të shija edhe ty në rrjetet sociale dhe më bëri përshtypje pikërisht fakti që ti e kishe trumbetuar me të madhe dhe ditën botërore të teatrit, që ishte pikërisht data 27 mars. Çfarë do thotë dita botërore e teatrit? Është një gjë shumë interesante. Në fakt teatri është një lloj arti i cili për mendimin tim dhe për mendimin e shumë njerëzve të cilët merren me teatrin në gjithë botën, është një lloj arti i cili edhe pse në thonjza sulmohet. Këtu dua të shtoj faktin që sulmohet po themi nga televizioni, sulmohet nga kinemaja apo nga rritet sociale, jo të drejtë për drejtë, por që ka një lloj konkurrence po themi. Marrim vëmendje, po. Ka një lloj po vëmendje të shkëputur nga teatri dhe nuk është se për momentin është arti i cili ndiqet pa fund. Një audiencë. Është një audiencë të jetë përzgjedhur. Dhe e bukura është që çdo vit nga e gjithë bota mblidhen njerëz të ndryshëm, artistë të ndryshëm që përfshin të gjitha komponentet e të të bërit teatr, pra qofshin regjisor, aktor, skenograf, kostumograf, mblidhen të gjithë dhe të gjithë bashkë japin mesazhet për teatrin, të cilat janë mesazhe që në thelb i shkojnë publikut, i shkojnë njerëzimit, sepse ky është edhe misioni i teatrit në fakt. Është që ne të sjellim në vëmendje problematikat njerëzore, problematikat sociale, të cilat ju atregojmë në një lloj mënyre tjetër të gjithë publikut. Dhe këtë radhë ishte Helen Mirren, e cila në fakt, meqense edhe në për shkak të pandemisë edhe për shkak të kësaj pauze, kishte pikërisht këtë në thelb, faktin që teatri është gjithmonë i fortë dhe ne po të jemi të gjithë bashkë, do arrim edhe ta çojmë edhe më tutje dhe të jemi edhe më lart se ç'kemi qenë dikur. Zemër goxha deklaratë interesante, në fakt unë lexova tek ty e lexova edhe këtë postim, ishte një deklaratë e gjatë e Helen Mirren që kishte folur pikërisht për teatrin. Ne Arion do të kemi një insert. E kemi një të tjerë. E kemi për gati. Ne do ta kemi gati për transmetim. Ta transmetoj. Dita botërore e teatrit njihet të jetë 27 marsi,
dhe që nga viti 1962 e deri në ditët e sotme, në këtë datë festohet arti dhe krijimtaria e bukur teatrale. Kjo ditë është iniciuar në Kongresin e 9 botëror të Institutit Ndërkombëtar Teatror, në qershor të vitit 1961 me propozim të Finlandës, dhe shënimi i saj bëhet nga rreth 100 qendra të INT-s. Instituti Ndërkombëtar Teatror insiston ta promovoj këmbimin ndërkombëtar të njohjeve, ta stimuloj krijimtarinë dhe të rrisë bashkëpunimin ndërmjet njerëzve të teatrit dhe mirëkuptimit të ndërsjellët me qëllim që të përforcohet paqja dhe miqësia mes popujve. Për herë të parë që nga themelimi i INT-s nga ekspertë aktrimit, performancës dhe UNESCO, në sajt angazhimit të organizatorëve të festivalit të vetëm ndërkombëtar të teatrove në Prishtinë, këtë vit është publikuar mesazhi ditës ndërkombëtare të teatrit edhe në gjuhën shqipe. E kjo për popullin ton është për t'u shënuar në kalendar. Edhe mesazhin më rastin e 27 marsit, ditës ndërkombëtare të teatrit, këtë vit e ka dhënë Helen Mirren, një aktore e madhe teatrit dhe televizionit në Britani të Madhe. Duke që fjalimi i Mirren ishte vërtet shumë domethënës, ku fjalët ishin përzgjedhur me konotacion vlerësues për atë që kemi, dhe ajo që na bëri t'ja kuptojmë vlerën e artit ka qenë pandemia globale. Në një nga fjalit hyrëse të këtij fjalimi të Helen thuaj: "Kjo ka qenë një kohë e vështirë për performancën teatrale, edhe shumë artist, teknik, mjeshtër dhe gra kanë luftuar në një profesion që tashmë është i mbushur me pasiguri. Ndoshta kjo pasiguri e mbizotruar i ka bërë ata më të aftë të mbijetojnë këtë pandemi me zgjuarsi dhe guxim." E me këtë fjali kaq kuptim plot. Të shpresojmë që ditën ndërkombëtare të teatrit në 2022 e më tutje, ta festoj mes artistëve edhe të apasionuarit pas arti teatral. Ishte historiku i datës 27 mars, ashtu si kurse tham, dita ndërkombëtare e teatrit, një element i cili duket si kur vitet e fundit ka patur disa probleme, disa pro, disa kundra, disa edhe pak përçarje brënda artistëve. Megjithatë, si e sheh perspektivën e të ardhmes, Adelin? Do të gjej prap vendin e vet edhe do ta thithi prap audiencën në këndvështrimin tënd? Unë mendoj, po flasë në përgjithshmen tani, do me thë nuk po flasë vetëm thjesht për Shqipërinë. Mendoj që është duke u bërë një investim goxha i madh në gjithë botën, edhe në Europë, edhe në këtë fazë që ne po kalojmë, pra kur nuk kemi mundësi t'i hapim dyert e teatrit, janë bërë investime të jashtëzakonshme për të krijuar atë komunikimin e munguar nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet videove të ndryshme, si e si për t'i thënë publikut që ne jemi me ju, më thënë dhe nuk mungojmë, dhe për t'a çuar teatrin pak më tutje. Mendoj që në vështirësi të tilla, si kjo periudhë, njerëzit janë bërë dhe më kreativ, artistët janë bërë më kreativ, kanë nxjerrë gjëra nga më të ndryshmet, por ka patur vetëm thjesht një rrezik që i faktit që mbase njerëzit mund edhe të mendojnë që do mbetemi këtu. Dhe kjo është frika më e madhe, të mos mbetemi këtu, por të kthehemi në teatr, ta kthejmë publikun në teatr. Kjo ka qenë frika më e madhe në fakt e komunitetit artistik teatror. Gjë që them, ku gjenden sot artistët në Shqipëri? Në çfarë momenti gjenden? Në një moment pozitiv apo në një moment negativ? Nëse mund ta përkufizojmë këto dy lloje momente. Nëse flasim për këtë periudhë, për mendimin tim është një moment jashtëzakonshëm krize. Sepse ka edhe diçka tjetër, të rrish një vit pauzë. Nuk po flas vetëm për anën artistike, po flas edhe për anën ekonomike të artistëve. Pjesa më e madhe e artistëve shqiptar, të paktën e aktorëve dhe regjisorëve, sigurisht këtu futen dhe këngëtarët etj., janë të pa punësuar dhe janë të pa shpërblyer dhe pjesa më e madhe e tyre nuk punojnë në shtet, sepse ne kemi pak teatro, ne kemi pak institucione kulturore. Pra janë artistë të cilët punojnë vetëm thjesht me projekte. Janë të pa punë. Ashtu si kundër dhe ne që jemi të punësuar, nuk e kemi matur jetesën tonë, ekonominë tonë, vetëm thjesht me rrogën që marim nga institucioni shtetëror. Mm-hmm. Me thonë, janë projektet private, ata cilët na japin, po themi, një dorë. Kjo ka qënë jashtëzakonisht shumë e vështirë. Unë nuk e di se sa forcë do ketë për të rimëkëmbur pikërisht kjo pjesë, pra pjesa ekonomike. Mirë do të ishte si kur të bëhe një paket, ndoshta edhe për artistët, në përgjithsi, si që është bërë edhe për pjesën tjetër të njerëzve cilët kanë mundur... Kur thua paket e ke për fjallën për një kutime, paket ekonomike, qikmje... Paket ekonomike, një paket ekonomike, nuk e di, du me thonë, është qështje
shtetërore, qeveritare. Jo, patjetër duhet menduar edhe për artistët. Por që duhet menduar sepse janë ndër të vetmit të cilët nuk e kanë patur mundësim për të patur një ndihmës ekonomike gjithë kësaj periudhe. Sepse nuk kanë një status, nuk i njihet. Ajo pjesa e statusit pastaj është gjë tjetër që hym në ligje, hym në që edhe ajo duhet prekur dhe duhet rregulluar dhe unë mendoj që nëse kemi ardhur në këtë fazë ku prej kaq vitesh është rikthyer publiku në teatr, ka patur më shumë shfaqje, ka më shumë të rinj që punojnë, ka më shumë aktivitete kulturore, kanë ndryshuar disa mënyra të parit të teatrit në përgjithësi, ka vullnet mirë, qoftë edhe politik, ashtu siç ka vullnet, siç kishte vullnet edhe për ndërtimin e një teatri të ri që e prekëm edhe pak më përpara ku edhe pse u bën ndasi në thelbi, unë jam e bindur që të gjithë duan një teatr të ri. Domethënë vullneti ka qenë dhe mendoj që edhe këto vite mund të ketë prapë sërish vullnet mirë politik për të dhënë një lloj një lloj merite, një lloj merite. E di çfarë kjo çështje e ndasive në fakt në thelb, ndonjëherë njerëzit kanë ndasi nga varfëria, jo nga keqdashësia e tyre. Dhe nga varfëria dhe nga interesat personale të njerëzit fillojnë dhe ndajnë mendimet edhe përçahen. Ne kemi parë edhe rrjedhën, ne kemi parë edhe rrjedhën e ngjarjeve të teatrit kombëtar, shumëse të teatrit kombëtar. Domethënë që dikur ishin jashtëzakonisht shumë që mbronin faktin që mos shumbej dhe pastaj përfunduan vetëm 2-3 persona, të cilëve u bashkangjitën edhe ngjyra të ndryshme politike. Kjo na bëri të kuptojmë. Megjithatë, Adelin, mund të them këtë gjë. Unë kam qenë ndjekse e rregullt e teatrit javë për javë, shkoja në teatr dhe shija shfaqjet tuaja fantastike. Pandemia duket se na tronditi të gjithëve edhe na i reduktoi edhe mundësitë për të qenë më pranë jush që bëni art, po urojmë sa më shpejt të kthehemi në teatr edhe t'ju shohim përsëri. Ne nuk kemi munguar në fakt. Ne nuk kemi munguar, ne kemi bërë shfaqje, po themi, në thonjza. Në formë alternative. Qoftë teatri Aleksandër Mojsiu Durrës, qoftë teatri kombëtar, i cili së fundmi bëri dhe festivalin e teatrit, që ishte një risi në fakt, një festival teatri online, ku vetëm shikuesit, do me thënë dhe komentet, ne nga tregonin që ata publiku ishte me ne, edhe artisët të bëndë gjithë bashkë, edhe pse gjithë se cili në poltronet e tyre të shtëpis, do me thënë ishin bashkë me ne, ishin gjithë bashkë. Që të bëni një co-founder ju? Të gjithë bashkë. Kjo është e vështirë. Së është e vështirë. Sot online mund të aplikoni, vendos një emrat të cilët bëjmë pjesë e një shfaqje të caktuar online dhe publiku duke mos paguar dot biletën, kontribuon në përmjet një pagesë online. Jemi ende në mentalitetin që publiku kursen për të paguar një biletë në teatër. Nuk përse se është kështu. Pra e shkosa, më falë, se unë kam një biznes online, pra e shkosa argjojnë lek për produkte që nuk shërbejmë për asgjë, shqiptarë mund të afilojnë të argjojnë lek edhe për teatrin. Është mentaliteti dhe ne po punojmë fort për të ndryshuar këtë mentalitet. Urojnë që të ndryshoj sa më shpejt dhe urojnë që edhe ju të këtheni sa më shpejt në teatrot edhe në shfaqet tuaj. Faleminderit Adelin që ke qenë me ne në këtë mëngjesje, gjithmonë shumë e këndshme. Faleminderit edhe ju.